Oh, ha, o poshri zonë Zotit. Ja mytni, ja bëmna qorën, ja një mamni, ja pe me zvetën. Jo bre Loki, pse me myt vetin ti? Oh, ha, bre. Tash çojna te mjeki na. Shumë smut bre jam. Ku po të ma shumë? O, gjyksi. Gjyksi. Hajde tash çojmë edhe të japëm buket. Çojmë te mjeki e krejt, mos ta nin ty. Nuk të lojmë Trupi Po vetëm. më dridhet, zemra po më dhem. Jo mërzit shumë. Ej, mëre zot, po qishëm pas ka morë molli me hongër me familje? O zot. A ne Luke, ata moje në qytet, ti nësja ha buk, Jo, se dash mirë jam. ki edhe fli, Që, Mos rri unë, na të bina apet. Këtu mi rahatu për o, a dash martën, dash rrës, qysh dush. Je, atë graj. E, erë këtë dreqi plak. Ajo në, së muj nonën teme me këqyrë, që kam në kom, që s'di sa, ja këto. Vallahi veç që po tu na ve vlerimit, po bërtet, se unë këso isha kallëzu. O bir, Po, o Luke, bir. Afro bre veç pak. po, Qa po bëni? valla që ti, A, Luke, një lodh. jo, ti, O vallahi, unë i dha pet. po, Diçka jam smut, po më dridhet trupi. Po du me orë me pushu sonte të jo. Po tutna. vallahi na Luke s'kem që me të bo, ato qikat, ato gratë sen kësajde, Ku janë ato? janë të dvet janë, në shku. Asnjona? Vallahi, jes, janë asë njona, hajtë Luke shkën në shpetone. Oh, a, po tutna bre shumë. po Vallahi, tutna. s'kem që me të bo, unë veç po tu na vlerimit, se, s'po më i flasë, po më e gjëna, ai nonën teme s'po më e këqyri.